Ընտանիքը ուշտ էր։ Ամի երդ ավել բա լանը պորտին մտնիտ են խովա։ Ամի ա լունդրով մե 10 կիլոմետրոն հոր մը կուրսի մի չիտ է իզետ գրավ։ Դրսա ամի ա բա լունդրով մե կուրս մի չիտ է նենտը դիտ է պես գրավ։ Պաս նենտը դիտ մինութ աշ կուրսի նա ապեն բա աշտը դու չիտ է պես դիտ է պես գրավ։ Սպեսիանի ես բ A. Gjashtë më dhjetë, rënja katërore e gjashtës bi 9 km në orë, B. 8 rënja gjashtës për bi 3 km në orë, 8 rënja gjashtës bi 6 km në orë, apo rënja gjashtës bi 9 km në orë. Ta zhjidhi më të rekt ushtri. Ta, ta një, A dhe B, lënë porti në të njëtën kohë. E zëmë se, porti është këtu. E shnojmë pika pekte, porti. Dhe veriu, drejtimi veriu është këte. Po e shnojmë me vë. Veriu. Tani, a mija o, Ecën me shpesi 8 km në orë me kurs 120 gradë. Atëre, ja të zemë se kjo këndi këtu, është 120 gradë. 120 gradë. Dhe, në basë 90 minutash, me kja jo ecën me shpesi 8 km në orë, në basë 90 minutash, Arin këtu në pika. Dhe që është anija A, po shumën në pika. Anija B, e cën në kursi 195 gram. 150 është këtu diku, atër e 195 gram, është apërsisht këtu. Dhe dhe shumën këtu, Kjo, anijambë. Pas 10 minuta që zemë se arriti këtu, nuk e dimë këtë rrugin e këtu sa është, por dimë që kjo këndi këtu është 195 gradë. Ose, ja, është këtu, 195 gradë. E për i shkruajmë atere këto të dalët. Do me thëmë, Këndi A, P, V, këndi A, P, V, është i barabart me 120 gradë. Nërsa, kë këndi B, P, V, B, P, V, kë është i barabart me 195 gradë. 195 gradë. Tëri të gjimë këtë, ose para se të gjimë këtë, gjimë edhe njërë në kemi 255 gradë. Nga pika A, veriu do tjetë këtë, tani, veriu. Do tjetë paralisht me këtë vijen këtu, e adrektimi veriu, përshnoj me në këtë, nortë. Edhe të bashkojmë edhe anë me bënë, dhe ushtrimi në thote që kursi këtu është 255 gram, dhe më dhe kë kërni këtu është 255 gram, dhe kë 255 gram. 255 gram është kë kërni në A, B, ose B, A, N. B, A, N. Kjo është jashtë, se janë dy këndë të tjilë, dhe kjo është i barabartë të thamë me 255 gradë. Tëri, mund të gjejmë me këtë këndi këtu. Të pëshme me kjo këndi P, A, N. Këndi P, A, N. Deli barabart me 60 gradë.
mekaniseye kökendiği A, P ve eş ilişkideyi zeyn kütayan kendi tinyalan şımtı bıran şımtı dreyza ve paraleli te prera te dreyza ve paraleli P ve V A ne te prera nga kjo apel pra njeri ilişkideyi zeyn tjetëri do tjetë dja zhjetë se ken, shumë e kendi ve tinyalan shumë të brençëm e shte barabart me 180 gradë, pra ndaj mbetet që këndi në apë, jetë 60 gradë, ja është mund këtu. Ashtë që mund të gjejmë, ne me që se kjo ishte 60 gradë, ne mund gjejmë këtë këndi këtu, tani në përshme me tre harqe. Po ti mblesh të tre këta, 1, 2, 3, japin 360 gradë. Do me thëmë, 255 plus 60 kjo, 255 grad plus 60 grad tani 5 65 11 këtu 315 grad atëre gjejmë këtë këndin tani D A P këndin D A P do tjetë i barabar nga 360 grad pra nga një rotullimi plotë 360 grad do hekim 315 grad edhe bëjnë 25 pra kemi bëjnë barës 25 grad e gjithë këtë këtu 25 po mund të gjejmë dhe këtë këndim A, P, B këndim A, P, B këndim A, P, B do tjetë nga 195 që është kjo këndi B, P, V do edhim këtë 120 pra 195 grad minus 120 grad edhe dalim barës 75 grad pra kjo këndi këtu 75 grad tani mund gjejmë dhe këtë këndin tjetër, këndin A, B, P. Këndin A, B, P. Bledi një këta të 275 plus 25 dhe nga 180 a hekim shumë në tyre. Pra këndin A, B, P. Do tjetë. 180 që është shumë e këndeve të tre këndqin, minus këta 275 grad plus 25 grad. 75 plus 25 bëjnë 120, atëre kjo do dojnë 180 grad minus 120 grad, bëjnë më parve primet brenda klapë. 180 minus 120 bëjnë 60 grad. Atëre u gjithë dhe kjo këndi këtu 60 grad. 60 grad. Pra gjithëm këndi të këti tre këndqit. Tani mund të gjejmë këtë largesën nga P-ja në A. Do më thënë është rruga që ka përshkruar anija A në 90 minutat. Ne dimë që shpesia anijes është 8 km në orë. Do të thotë dhe në një orë bën 8 km. Por në 90 minuta sa do të bëjë? Fillimisht minutat i kthejmë në orë. Dimë që një orë, është e barabart me 60 minuta. Atëre një minut, do tjetë e barabart me 1/60 në orës. Një minut. Po në 10 minuta, në 10 minuta, do e në barabart në 10 e 1/60. Në 10 her 1/60 barës 90/60 ose barës fjeshtohet kjo dhe 96 se fjeshtohet me dhe njerë me 3 edhe 3 mbi 2 po të pjesme 3 mbi 2
3 pjesë për 2 bën 1 presje 5. O. Pra në 10 minuta kemë kanë të barabartë me 1 presje 5 orë, ose ndryshe themi 1 orë e gjysëm. 1 orë e gjysëm. Dhe kanë 90 minuta. Tani, në 1 orë ajo ecën 8 km, për shumë rrugën prej 8 km. Por në 1 presje 5 orë, atër e gjenë që paja, apaja, mi fjerë, ose paja, lardesë. Në tjetë, 1 presje 5 e 8. 1 presje 5 e 8. Ose ja po t'i vem dhe një siti, 1 presje 5 orë, në, kjo është orë, shumëzim 8 km në orë. Orë në orë thjeshtoj, në mbetja në do t'jetë me kilometra. Ota 1 presje 5 e 8, 1 presje 5 e 8 bëjnë 12. Pra 12 km. Pra gjetëm kështu që a përja balas 12 km. Në që të tu 12 km. Mirë, km. Të një të gjimë për bë, për bë. Sa kilometra do tjetë për bëje? Për këtë zbatojmë teoremën e sinusit. Atere do kemi për a, mbi sinusit 60 gradëve, ja përshkore këtu, ose a për, a për, bi sinusi 60 gradëve baras me pb bi sinusi 25 gradëve. Baras edhe njerë me ab bi sinusi 75 gradëve, po kjo nuk në duhet, kështu që nuk pa e marëve, nuk në duhet në zidin e këti ushtrimi tonë. Tani këtu bëjmë këto zvësimet e këtyre gjarave që njojmë, apën e gjetëm 12, atëre 12, bi. Sinusi 60 gradëve, a është rënja 4 ore e 300 bi 2. Rënja 300 për bi 2. Baras, për bëjmë nuk e njojmë, atë do të gjejmë, për bëjmë, po e dhemë, si qërë, për bi. Sinusi 25 gradëve është rënja 200 bi 2. Që këto gjejme që për bë, për bëja, do tjetë, dhe këta dy isha thjeshtohe, do tjetë 12 e rënjë 200, mi rënjë 300. 12 e rënjë 4 e 200, mi rënjë 4 e 300. Shumë zëmë nga dhe poshtë mi rënjë 4 e 300, dhe do dalë 12 rënjë 200. E rënjë 300, bi rënjë 300 e rënjë 300. Me pra shumëzuam dhe e mërusin, dhe e nëmërusin, me rënjë 4 ore të 300. Baras, kjo rënjë 200 e rënjë 300, futen në një rënjë dhe delë rënjë 6-ës 2 e 3. Atere 12, rënjë 4 ore e 6-ës, bi rënjë 300 e rënjë 300, bën 3. Se përbara rënjë 9-ës, se përbara. Pra që këtu përbëja baras 12 me 300 prapë thjeshtohet këtu dhe del 4 në një 4 ore i gjashtës. Kilometra. 4 kilometra. Kjo është rruga, të që në ushtrimi nga kërkon shpejtësin. Do më thëmë pas në 10 minutash, shpejtësia në një zbë është. Sa do tjetë, një nga këto. Atere, dhjet nga fizika që veja, kjo shpesia, është e barabartë me sërbi të. Atere, rrugin e kemi 4 rënja 4 ore e 6-ës, tërme kemi 1 presje 5 orë, se i djetëm që 90 minuta ishin të barabartë me 1 presje 5 orë. 1 presje 5. Baras. Ashe, 1 presje 5-ën, me që është numër dhjetore, këthejmë numër të plotë, pra që vendosim presje një shifrë në e majtan të djadën, do me thënë shumë zonë në 10, dhe kjo do dalë 15, pra të bërë numër të plotë, 15. Nërsa, po shumë zonë këtu me 10, 4 e 10, bërë 20. 20 rënja 4 ore i gjashtës.
Dat nie duisend dan met PSM leer dan vier stoe met PS, weet je toch wat PS zijn met PS hier deel drie, hoe zeg je toch wat PS zijn met PS, PSM leer PSM per PS deel drie, praat je op PS hier drie, maar daar heb je profonde mis, ja, maar wat PS zijn met PS, toch hier deel T, duizend PSM per PS ben T, maar daar heb je profonde mis, daar gaat T, daar ren je gaat roeren jasjes bij drie, T, ren je gaat roeren jasjes bij drie. Nga alternativa që kemi këtu, do të qarkojmë alternativën për. Edhe këtu, nëse ju përqenë kjo mënyrë zgjidhje për këtë ushtrim, mund të bëni subscribe për të parë edhe video të tjera në kanalin tim në YouTube. Me kaq, po japim fund edhe këtij ushtrimi.